Flasim përsëri për arsimin, por këtë herë për raundin e parë të regjistrimeve për në universitet. Bashkohet me ne në studio këtë mëngjes zoti Arjan Xhelaj, drejtori i rritit akademik shqiptar. Mirë se vini, kënaqësi që jeni me ne. Mirëmëngjes, kënaqësi. Raundi i parë përfundoi, çfarë ndodh nga sot? Përpara se të ndalemi më konkretisht më pas edhe tek shifrat për ta sqaruar, ka përfunduar raundi i parë i regjistrimit të studentëve për në degët që ata kishin zgjedhur. Po, ndjesh ka qenë dita fundit e raundit të parë. Nga sot dhe nesër është një fazë dispozicion maturantëve që nëse ata rimendojnë zgjedhjen e tyre, kanë mundësinë që të shkojnë të regjistrohen në fakultet, aty ku janë regjistruar, dhe të reaplikojnë me formularin A2 pas 5 ditësh kur rihapet portali U Albania. Pra shohin cilat vende mund të kenë mbetur bosh, që ka ende kuota dhe më pas regjistrohen. Po, saktësisht, në portalin U Albania ne kemi bërë publike gjithë kuotat e lira, është një ikon aty që thot kuotat e lira, që se cili mund klikoj të zgjedhë universitetin dhe shikoj kuotat e lira si pas programit studimit. Gjithashtu kemi vendosur dhe statistikat e raundit parë që do thot nësa i mendon të që regjistrohet, bë mirë të shikoj statistikat se si ka jetë regjistrimit për gjatë raundit parë, sa pika pasur regjistruar i fundit dhe të ketë një ide që përpara se të marr vendimin për çregjistrim, sepse nga momenti që çregjistrohet nuk ka kthim mbrapa, do të riaplikoj pastaj. Ne po shohim ndërkohë edhe në ekran, do t'i japim nga Universiteti i Tiranës dhe gjitha degët, cilat kanë mbetur kuota për të ndalur më pas tek ato që kuotat i kanë ezauruar që në raundin e parë nuk kanë mbetur më asnjë e lirë. Shkurtimisht do doja të përmendja disa prej tyre, ndoshta për disa më bën edhe habi. Drejtësia 61 kuota të lira, arkeologjia 52, biologjia 56, ekonomik 58, filozofi 54, fizika 84, gazetaria 45, gjuhët e huaja kishin shumë, kimi 90, matematik 69, psikologjia vetëm 9 kuota të lira, punë sociale, shkenca politike e të tjerë. Janë disa prej degëve për cilat kanë mbetur kuota të lira. Pra këtu duhet të hyjë një student i ri për të parë kuotat e lira. Dhe çfarë ndodh nga ky moment që e sheh që ka një kuotë të lirë nëse është regjistruar? Ç'regjistrohet? Nëse ende nuk është regjistruar, riaplikon. Riaplikon. Do të thënë nga ky moment ne kemi pasur një suri të mirë. Këtë vit historia e regjistrimit është edhe më e mirë se viti i kaluar. Kemi kaluar markën e 50.000 maturantëve të regjistruar, janë 15.300 maturantë që e kanë bërë zgjedhjen e tyre tashmë dhe janë regjistruar në portal. Nga mbi 21.000 maturantë aplikantë. Po, janë më pak se 6.000 maturantë, të cilët nuk janë regjistruar në asnjë program studimi dhe pak a shumë përpuqja në ato vlera që nëse vërejmë nga faza e parë, ishin rreth 6.000 maturantë që nuk ishin fituar si degë. Gjatë zhvillimit fazave të sistemit kaskat, ka arritur një moment që këto nuk kanë arritur të fitojnë dot asnjë degë. Megjithatë, ka mjaftueshëm kuota të tjera për të bërë riaplikimin në formularin A2. Duket sikur janë pritje një pjesë. Po, po ka diçka tjetër. Në momentin e përfundimit të fazës parë, universitetet kanë të drejtë që nëpërmjet njësive kryesore të bëjnë kërkesë për rialokim kuotës, që do të thotë, për ato programe që janë më të kërkuar brenda një fakulteti, ato në një masë caktuar mund të rialokojnë kuotat nga programet që kanë pak kërkesë tek ato të reja, kështu që do të parë dhe kjo lëvizje e kuotash, mund të jenë edhe kuota të tjera që do shtohen mbi këto kuota që janë aktualisht publike, plus edhe çregjistrimet. Nga eksperjenca e viteve të kaluar, ka pak çregjistrime. Vetëm kemi pas diçka këtu 200 sa çregjistrime që është një numër. Por që janë çregjistruar për zgjedhur një degë tjetër. Natyrisht e kanë këtë mundësi dhe ushtrojnë, një pjesë e tyre ushtrojnë të drejtën e tyre. Gjithashtu kemi edhe një numër rreth 3000 maturantë aplikantë të rinj, të cilët janë shifra që na kanë ardhur nga QSHA-ja dhe kanë të drejtë për të aplikuar. Mund të jenë maturantë vjeshës, ato të viteve të kaluara me një zënë, por edhe maturantë nga Kosova, të cilët kanë të drejtë pasi që në raundin e parë ishte një kohë shumë e shkurtër për aplikim në U Albania për maturantët nga Kosova, tani që edhe kuotat e trojeve, ato kuotat e specifike për trojet janë shpërndar dhe ata që nuk kanë mundur të fitojnë me këto kuota, kanë të drejtë të aplikojnë si gjithë maturantët shqiptarë në portalin U Albania, kështu që do të kemi rreth 9000 maturant ose 9000 aplikant, pritën të jenë 9000 aplikant, të cilët do të aplikojnë nga data 22 shtator deri në 25 shtator përmes portalit të Albania. Do doja të ndalesha pak të raundi i parë ende, përpara se të kalojmë tek i dyti dhe i treti. Nga 365 programe studimi, 15 të tilla, pra flas për gjitha universitetet në vend edhe ato të rrethëve, kanë realizuar 100% të plotësimit të kuotave, apo jo? Unë do doja të veçoja disa në fakt. Arkitektura,
që nuk kam asnjë kuotë të lirë, arkitektur design, sepse më pas arkitektur ekonomike të tjerë kishte disa kuota ende të lira. Së pari, te këto dy deg, janë plëcuar, nuk e di se ju i keni ndjekur në vazhdimësi. Fakulteti arkitekturës i ka plëcuar 100%. Të gjitha. Po, sekretaria mund të rjeqetë. Më pas inxinjeria e ndërtimit janë të tjera kuota. Po, inxinjeria e ndërtimit tjera kanë kuota akoma, por fakulteti i arkitekturës është 100% e zorë. Janë plëcuar që në ditët e para, zotë Gjelaj, sepse ju i ndishtë në vazhdimisht. Po, brënda tre fazave të para. Në fakulteti e arkitekturës dhe mjekësia përgjithshme janë plotësuar brenda 5 ditë të parë të regjistrimeve, kanë pasur një histori shumë të mirë. Në për mjekësi sidomos që pati ne 100 kuota të reja, një histori të tillë që brenda 5 ditë të rezervon 360 kuota, është mirë, pritet është një degë e pëlqyer. Mjekësia përgjithshme, farmacia dhe stomatologjia. Ne i kemi veçuar që në po të treja janë në fillim. Të treja janë plotësuar 100%, po dhe programet si infermeria, mami, kjo ishte edhe çudia, mamit, për shembull, janë zëruar si në Tiranë, si dhe në rrethet, patën Durrësin dhe disa të tjera që kanë parë Elbasan, në masën 98%, 99% ka shkuar infermeria, disa janë zëruar plotësisht. Do të thonë, degët e shëndetit publik që edhe ka kërkesën në treg, e zëruan plotësisht. Është vënë re kjo që të gjithë degët, teknologjia e informacionit, në Universitetin e Tiranës, informatika është në masën 99%, informatika ekonomike. Shumë pak kanë mbetur, pra, vetëm 2 kuota. Nga 200 kuota, vetëm 2 kuota kanë ngelur. Informatika ekonomike ka në masë 97%, TIKU ka diçka, teknologjia e informacionit dhe komunikimit, ka diçka më shumë, janë diku në masën 90% realizuara. Edhe pse ka qenë një ndër më të preferuara. Janë të preferuara, po kryesisht edhe brenda klasës vetë, që do thotë edhe brenda tipit nga llojet e programeve, kryesisht shkojnë fillimisht maturantët drejt programimit, që janë pjesët e informatike, teknologjia, informacionet e fakulteti i FTI-s në Universitetin Politeknik. Pastaj fillon klasa e dytë, themi, ose grupi i dytë që janë degët që janë pjesë e sistem administrator, dhe këto pastaj diku ke rrjetet, sepse mbas edhe kërkesat në rrjete janë stabilizuar. Pak a shumë rrjeti kombëtar, si fibra optike, si në shërbime të tjera është stabil tash ndër vite, dhe ato drejtohen drejt atyre që të mësojnë edhe punësimin më të shpejtë. Dhe ajo është gjithmonë gjuhë programimi. Cila është dega për cilën ju kam bërë më shumë përshtypje shifrat? Këtë vit ndoshta krahasuar me vitin e shkuar apo edhe një vit më përpara. Tek mjekësia mbetemi besnik, që është ndër preferencat kryesore. Më pas çfarë ju ka bërë përshtypje tjetër? Përshtypje tjetër më bëri thash mamia. Po, 98% në shumicën e rasteve. Okej, mbasi tregon që do të rikthehemi. Një lloj trendi le të themi për këtë vit. Ndërkohë mësuesia, meqense ishte deg prioritare me mbështetje financiare nga shteti, si ka rezultuar? Ka një histori të mirë. Mjekësi kemi diku këtë mësuesia mbi 1500 regjistrime në rang kombëtar. Është një shifër e pëlqyeshme, do të thoja, sepse po kuota ka do të kemi parasysh që në raundin e parë është vështirë ta llogarisësh të edhe për fatin nga që është ulur mesatarja. Do të thonë jo të gjitha që janë regjistruar do shkojnë në mësuesi. Unë shoh kryesisht nga mesatarja, do të thonë ky grupim që është ka mesatarë mbi 7.5, ky grupim dhe këto do të thotë që janë ata që janë të interesuar për mësuesin. Ka 1% të caktuar që janë nën mesatarë 7.5, që është ajo grupi i tek gjuhët e huaj ose tek filologjiku ku duke hequr mesatarën për tek ulur tek 6.5-a arritën që të regjistrohen edhe persona të tjerë që nuk duhet të bëhen mësues, po një përkthyes ose diçka tjetër. Po, dhe aty kishte kuota të lira duke nisur nga greqishtja, po, italishtja dhe disa dek të gjuhë të tjera. E thash, më duket po luan shumë efekt tregu i punës. Nëse edhe po ta shikosh, gjermanisht për shembull ishte vetëm masën diku ke as 60% që do mendoje që do të realizohej pak të me shenë të rejtë në masë 100%. Anglisha ka një histori të mirë, italisha dhe rediku, po do të pasë parasysh që gjuhët e huaja janë shumë specifike dhe mënyra ose mundësia e punësimit ka rënë, nuk është në atë masë që ka qenë vitet e fillime. Kërkojnë siguri pra studentët edhe po, studentët kërkojnë punësim shpejt. Do të thonë, nëse i vëren ose të paktën trendi që shikoj në regjistrimet në 2 vitet e fundit, po drejtohen tek ato degë që të mësojnë punësimin shumë të shpejt, sepse edhe po ta marrësh nga ana ekonomike, nëse ata nuk do të arrin të punësojnë dhe do të marrin ose do futen punë një profesion të ndryshëm, do kërkojnë prapë të riinvestojnë për të bërë një masë ose për të bërë kurse profesionale për të riarsimuar në ato profesion që kanë pasur. Do të thonë, nëse
për një kohë gjatë ato nuk arrin punson dot në profesion që kam mësuar gjatë bachelorit, e kanë shumë të vështirë për të integruar në tregun e punës. Ata që janë regjistruar tashmë janë gati dhe shkojnë të sigurt drejt tetorit kur nis viti i ri akademik. Çfarë ndodh tashmë në dy raundet e tjera? Si funksionon, nëse mund na e shpjegoni raundi i dytë dhe raundi i tretë? Sa ditë zgjasin dhe çfarë ndodh në të dy? Po, siç e thash, 75% e maturantëve, diku ke 75% e kanë bërë zgjidhjet e tyre. Pritet të fillojë raundi i dytë, fillon pas 5 ditësh, do të bëhet riaplikimi, zgjat më pak se raundi i parë aplikimi, është vetëm 3 ditë sepse numri është më i reduktuar dhe kuota në dispozicion. Mbas 3 ditësh, sapo mbyllet portali, ne i dërgojmë dhënat universitetit, të cilat bëjnë rankingimin nga e para. Dhe rihapet portali me regjistrime. Do të kemi më pak ditë për regjistrime, diku ke 10 ditë 5 faza. Në përfundim të raundit dytë ne llogarisim që rreth 95% e maturantëve janë të regjistruar. Dhe kjo ndodh gati për të nisur po vitin e ri akademik. Dhe kjo ndodh përpara fillimit të përpara datës 17 tetor është mbyllur raundi dytë, që do të thotë 95% e maturantëve me fillimin e vitit të ri akademik drejtohen gjatë në bankat e naulat universitare. Dhe vijojnë jetën akademike 5% që tjetër? 5% që tjetër ka një mundësi për të riaplikuar me raundin e tretë. Edhe pse shkolla mund të ketë filluar? Po, po kjo ndodh edhe në vende të tjera që ju jepen dispozicion maturantëve ose aplikantëve edhe diku 2 javë maksimumi dhe pak a shumë kjo është dhe koha. Mbas fillimit të vitit akademik që të mund të regjistrohen në universitete, janë dispozicion vetëm 2 javë. Riaplikohet për formularin A2, janë vetëm 3 faza regjistrimesh dhe në fund edhe nëse nuk e arritur të regjistrosh asnjë program, sepse lista shkon deri në fund. Janë pak faza dhe mbase lista nuk përfundoi. Ata shkon drejt fakultetit aty ku kanë aplikuar, fakulteti bën një shortlist me ata që kanë interes dhe bën regjistrimet brenda numrit kotave të caktuara. Nëse nuk arrin të regjistrohen dhe shortlista është pak më e gjatë, atë ata mund të aplikojnë ose të kërkojnë të regjistrohen edhe në programe të tjera, të cilët nuk kanë aplikuar me formularin A2, por plotësojnë kriterin e mesatarësh. Do thotë, për gjithë maturantët, nga fillimi i raundit të parë dhe në fund të raundit të tretë, kushtet e hyrjes janë të njëjta. Të gjithë do të plotësojnë kriteret e mesatarës sipas vendimit të qeverisë ose rregullave të fakultetit. Besoj që në fund nuk do ngelet asnjë pasi vend, domethënë me këtë klauzolën e nerë që është në që nëse nuk e regjistrohesh dot brenda numrit, mund të aplikosh në vend të tjerë, nuk do ngelet asnjë pa u regjistruar në një nga programet e studimit që ofrojnë universitetet publike ose publike, që ka zgjedhur dhe që plotëson kriteret. Deri diku do të plotësohet, jo deri diku, por është shumë rëndësishme të plotësohet ajo realiteti që do thotë dëshira me rezultatet e maturantit. Domethënë edhe raundi i tretë është i tillë që nëse nuk ke rezultatet për atë program, ti nuk mund të hysh të regjistrohesh në çdo program studimi. E qartë, në nisje të raundit të parë kemi thënë që maturantët do duhet bëjnë shumë kujdes teksa i zgjedhin ato degët në cilat do të regjistrohen. Degën së fundmi, besoj e njëta këshill vlen dhe tani, të kujdesshëm për të parë kuotat e lira dhe për të bërë zgjedhjen. Sidomos ata që mendojnë të regjistrohen. Por besoj që maturantët, themi në thonjza, janë maturuar sepse zgjedhjet që kanë bërë gjatë raundit të parë, gjatë procesit të regjistrimit, janë shumë të mira dhe shikohet që janë ato degë të cilat edhe përthithen shumë shpejt nga tregu punës. E qartë, zoti Xhelaj, faleminderit për kontuaj, si gjithë një kënaqësi. I lutem, faleminderit.